Siediti tu. Un altro. Arratisur, syrgjynosur, rraskapitur dhe katosur po vajton pa fund, pa shpresë, anës Elbës, anës Presë. Ku e lamë e ku na mbeti, vaj vatani e mjerë mileti. Anës detit i palarë, anës dritës i paparë, pranë sofrës i pangrënë, pranë dijes i panxënë lakuriq dhe i dregosur, trup e shpirt i sakatosur, seç e shembën derbederët, mercenarët dhe bejlerët, seç e shtypën jabanxhinjtë, seç e shtrydhën fajdexhinjtë, seç e prenë, seç e vranë, ç'e shkretuan anë e mbanë në në thundrën e përdhunës, anës Vjosës, anës Bunës. Çirrem, digjem i vrerosur, sakatosur, çarmatosur, as si gjallë, as si varrosur, pres një shenjë, pres një dritë, pres me vjet e pres me ditë, seç u terra, seç u mpaka, seç u çorra, seç u mplaka, larg prej vatrës e prej punës, anës Rinit, anës Tunës. Çakërdisur, batërdisur, përpëlitur dhe xalisur, ëndërrojmë pa fund, pa shpresë, anës Elbës, anës Presë. Dhe një zë vëngon nga lumi, më buçet, më zgjon nga gjumi se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se pëlcet, kërcet furtuna, fryhet Vjosa, derdhet Buna, skuqet Semani dhe Drini, dridhet Beu dhe Zëngjini, se pas vdekjes ndriti jeta dhe kudo gjëmon trumbeta ngreuni dhe bjeruni korrini dhe shtypini katundarë e punëtorë, që nga Shkodra gjer në Vlorë, ky ilaç, ky kushtrim, më bën djalë, më bën trim. Më jep forcë, më jep shpresë, anës Elbës, anës Presë, se pas dimrit vjen një verë që do kthehemi një herë, pranë vatrës, pranë punës, anës Vjosës, anës Bunës, arratisur, syrgjynosur, rraskapitur e katosur, brohoras me besë e shpresë, anës Elbës, anës Presë.